يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، اللهم صل وسلم والمسيدة تبانومتا تشومتا هذا فلم درم ذا فكين دين ذا فالا كوين بشيتي تزوت الزوجل قد تكشي التشفيف ذا بيبرا بتونا سينا نوزون الله سبحانه وتعالى قد مش اهم ذا سينا نهم الله سبحانه وتعالى نوكا كوش اهزون صلوات الله سلامة جوف شبيك نمارين عليه الصلاة والسلام نبي رحمة داشم تك الله سبحانه وتعالى بشوك تفيه فميلة اتين بن بيدي تاتات سينا فراسي نسونيتنا في نمارين عليه الصلاة والسلام دير بيتنا في كيمة تندروات فرانيش مجالار حجيم مسافر الله سبحانه وتعالى سبحانه يكوشن ديسنا كوشن ديتن بنور متجنيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم تيم بسونال دنيم بن كريتار شتات كوسو ماشني شبري رفيق اسنيش يورو مسار دن كت دن كت تودين دشرو مسار كت هاج ديمشتو نتريجيتيت نستامي دون مدينة نتنغامير عليه الصلاة والسلام مدينة ندرشوها Një kosi shprej falenderimet të sinqerta që për përgjigjen e ftesës që na bët duke lutur Allah subhanahu wa taala që në këtë mesjes të sotëm të kalojmë në çaste të mira dhe të ngelim të kënaqur nga programi që është përgatitur për ju. Ne sot kemi përgatitur një program të begatshëm. Lutim Allah subhanahu wa taala që këtë programi jo të jetë i friqshëm. Në vazhdim, programi sotëm të zhvillohet në disa pika vijuese ku i kena paraparë që në këtë të bimin tonë ti që vijon leximi disa jetëve kuranore nga Betullah Dauti, prezentimi i Universitet Islamik dhe aktivitetet të cilat i zhvillohet studentët në këtë universitet nga Enal Jakupi, këndimi disa nga hileve kasideve në gjuhën Shqipe nga Abdullah Dili, fjallimi disa gjallarëve të saktuar rreth jetës studentore duke patur parasysh se ka të kaluar një fazë të tillë si dhe porosi këshilla dhe udhëzime. Darka, pika e pesë do thot darka vëdeske studentëve e përmashkënis shpëndarë në hoxalarët tonë. Pra, në fillime, e filloj në programin tonë në disa jetë e kuranorë prej Betullah Daudit i cili dhe të citonë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تقولون
اختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فلن دريم إذا لا بدريم تكون الله سبحانه وتعالى زوت التبوت ربه إسيلي أمشروي نرزيمي المدين أباست الإسلام Paqja dhe mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala qoftë mbi të gjithë pejgamberët që ishin serios të këtij dini dhe thirrës në të prej të pari deri tek vula e tyre Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu paqja dhe mëshira Allahu azza wa jall qoftë mbi familjen e tij fisnike, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Hoxhullar, profesora, haxhillar dhe koleg të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillimisht në emrin tim personal, pastaj në emrin e vëllezërve të mi, studentave në këtë universitet, Al-Jamiatul Islamia, ju uroj mirëseardhje dhe ju falemenderoj për përgjigjen e juaj ndaj ftesës të studentëve në këtë medinë që ju në përgjigj për më ardhë. Pra e lusë Allahun fuqi plot që kjo vepër të jetë prej veprave të pranuar të kaj. E di se koha e juaj në këtë qytet të bekuar, në medinë Munawwara është i shkurt dhe ditët janë të numruara, por ne studentët e Universitetit Islamik, Al-Jamiatul Islamia, kemi pas dëshirë që të nënderoni duke qëndruar me ne, me disa qaste duke kërkuar kënaqësinë Allahut Azza wa Jall, me respektim dhe shërbim që ju afrojmë, si dhe duke kaluar me një program të shkurtër të cilin e kam përgatitur studentët për më ju informu juve për këtë fakultetin tonë në të cilën ne studiojmë, si dhe për jetën e studentëve se si e kalojnë në këtë qytet, në këtë medinën, gjatë studimeve të tyre. Sa i takon fjalimit tem për universitetin ton, ku ne mësojmë në Al-Jamiatul Islamia, të përqendrohet në disa pika, si që janë themelimi universitetit, pa ashtu kryesia e universitetit, qëllimet e universitetit, fakultetet, drejtimet, më thonë, që ka ekzistuar në fakultet, dhe biblioteka në universitetin tonë. Sa i takon themelimit të universitetit, themelimi i fakultetit tonë ka qenë në vitin 1381, Rabiul Awwal, dhe më thonë, para 47 viteve. Nëse e bëjmë dhe e shohim, dhe më thonë, është në vitin 1960, Miladi. Pra, dita e parë e mësimit ka qenë në di Gjemadul Ula të vitit 1386 Hijri, ku filloi dita e parë e arsimimit me udhëheqjen e rektorit, hoxhën dhe dietarin e madh, Allahu mëshiroft, Muhammed ibn Ibrahim Ali Sheikhin. Kryesia
udhëtësia momentale, rektori i fakultetit tonë është Dr. Muhammed Ibn Ali Al-Ferraj Al-Ukla, kurse rektori, zaventi i rektorit, është Dr. Suleiman Ibn Abdullah Al-Khizzi. Se i takon qëllimeve të universitetit, universitetet është bërë dhe është ndërtuar për me i bërë disa qëllime, për me i arrit disa qëllime, si që janë që të jetë një vend ku do të arsimohen bijtë e muslimanëve dhe do të kthehen si thirrës në përvendimet e tyre, të cilët do të bartin mesazhin e islamit me të cilën na urdhëroi Allahu subhanahu wa taala, ku tha falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-dini ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Po ashtu prej qëllimeve të ndërtimit është për përgatitjen e seminarëve dhe studimeve islamike, si dhe përkthimi i tyre në gjuhët e huaj, si dhe shpërndarja e tyre. Prej qëllimeve po ashtu është përmbledhje të trashëgimisë islame, dështrimeve dhe librave të dietarëve islam, si dhe përpunimi i saj dhe shpërndarja e saj në formë më të mirë. Sa i takon pikës tjetër që vijon fakultetet dhe drejtimet të cilat ekzistojnë në fakultetin ton, fillimisht në fakultetin ton ekziston edhe shkolla e mesme, po ashtu edhe për ata bijtë e muslimanëve të cilat kanë ardhur prej vendeve jo arabe, ekziston edhe shkolla e gjuhës arabe, Ma'had at-Ta'lim al-Lughat al-Arabiyya li ghayri an-natiqin biha, ata të cilat nuk e dinë gjuhën arabe por më bën një kurs derisa të arrin aftësinë për më ulë nëpër banka shkollore. Si dhe ekzistojnë pesë drejtime fakultetive, si kështu është fakulteti i Sheriatit, po ashtu fakulteti i Davetit, po ashtu ekziston edhe fakulteti i gjuhës arabe, fakulteti i hadithit dhe fakulteti i Kurani Kerimit. Sa i takon fakulteti të Sheriatit, fakulteti i Sheriatit është fakulteti i parë në universitetin tonë, dhe me thënë e cila është themelu në të njëjtin vit në ndërtimin e saj, ku ja ka filluar arsimimi me vetëm me 85 nxënës. Kjo është dhe me thënë fillimi i shkollimit në fakultetin tonë, kurse sot në të studiojnë 2670 nxënës, dhe më thënë të cilat i përpasin ma shumë se 165 nacionaliteteve të ndryshëm. Në të ekzistojnë disa drejtime, si kurse është drejtimi i fikhut, po ashtu drejtimi i usuli fikhut, bazës dhe jurisprudences islame, dhe drejtimi i gjyqit dhe politikës së shëriatit. Fakulteti tjetër është fakulteti i usulit dinit, bazëve të fesë dhe davetit. Ky fakultet është themeluar në vitin 1386, ku fillimi i arsimimit ishte vetëm me 57 nxënës, kurse sot në të studiojnë më shumë se 668 nxënës. Në të ekzistojnë edhe disa drejtime tjerë, siç është edhe drejtimi i akides, po ashtu drejtimi i davetit, thirrjes islame, po ashtu drejtimi i historisë islame dhe drejtimi i edukatës islame, at-tarbiya al-islamiyya. Fakulteti tjetër me radhë është fakulteti i Kuranit, fakultet i cili është themeluar në vitin 1394 hijri. Në të ekzistojnë dy drejtime, si që është drejtimi i lezimeve të Kurani Kerimit, El Kiraat, dhe drejtimi i tefsirit, komentimit të Kurani Kerimit. Fakulteti tjetër është fakulteti i hadithit. Ky fakultet është themeluar në vitin 1396, dy vite pas fakultetit të Kur'anit. Në të ekzistojnë drejtimi i fikhu sunne dhe drejtimi i lëmive të hadithit, ilmë al-mustalah al-hadith. Fakulteti i gjuhës arabe, ky fakultet është themeluar më vitin 1395 dhe në të ka dy drejtime, drejtimi i gjuhës arabe, po ashtu edhe drejtimi i retorikës dhe letërsisë arabe. Pra, deri në këtë vit, vitin 1428 hijri, kanë diplomuar ma shumë se 25.000 student, prej ma shumë se 200 nacionalitete. Po ashtu, tash në kamet pika e fundit, për bibliotekën e fakultetit ton, ose për bibliotekat të cilët ekzistojnë në të. Biblioteka e universitetit ka një kapacitet të madhë prej librave. Në të, ekzistojnë libra të ndryshëm,
do shkrimet e bobodura si dhe librat e studenteve të universitetit tan me të cilat kanë fituar nxënësit titujt e magistraturës apo të doktoraturës. Në Universitetin Islamik ligërojnë 466 ligjerues profesional. Gjithsej universiteti ka 7047 nxënës, prej 139 kombe të ndryshëm. Prej tyre 2596 janë studenta të Saudis Arabike, ndërsa të tjerët, dhe më thënë 4451 student, janë të ardhur nga të gjitha anët e botës. Kjo është shkurtimisht diçka për universitetin tonë, në të cilën studiojnë dhe kanë studiuar, ndoshta edhe disa prej kolegëve tonë të cilët i kanë krijuar studimet në këtë vend. Dushe më folë diçka edhe për jetën e studentëve, se si e kalojnë studentët jetën e tyre në këtë vend, të bëkuar pasi që ata dalin në moshën, kur janë të ri, se si e kalojnë jetën e tyre, larë familjeve të tyre në këtë qytet. Elhamdulillah, faleminderimi që të Allahu Azza wa Jall, që edhe këtu është bërë një organizim i mirë, edhe është bërë një tubim, ashtu si e kërkon edhe Islami. Unioni i studentëve është bashkësi e studentëve i cili u formua para më tepër se sa 15 vite, me iniciativë të disa studentëve të atërshëm që sot janë personalitete të shquara në fushën e davetit, në adhion ton dhe vazhdojnë të funksionon sot e kësaj dite. Unioni i studentëve përbëhet prej studentëve nga Shqipëria, Macedonia dhe Kosova. Gjithsej, pranë ti veprojnë 80 student, prej tyre 23 nga Shqipëria, 28 nga Macedonia dhe 27 nga Kosova. Ky union punon në bashkimin e studentëve në motën wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-udwan. Dihmoni mes veti në bomirësi dhe devotshmëri. Unioni i studentëve posedon këshillin, mejlisin, i cili përbohet prej 7 antarëve që bartin përgjegjësi dhe detyra të ndryshme, ndërsa e gjithë puna e unionit udhëheqet nga kryetari i nderuar Refi Krasniqi, i cili është nxënës prej Kosovës. Këshilli i unionit të studentëve është në shërbim të studentëve, shqyrton problemet e studentëve dhe synon zgjedhjen e tyre si dhe kujdeset për ndërmarrjet, aktivitetet të ndryshme në dobi të tyre. Sa i takon aktiviteteve të unionit të studentëve, unioni i studentëve organizon aktivitetet të ndryshme të cilat kërkojnë knasin e Allah subhanahu wa ta'ala, ndërto janë ligjeratat javore të mërkurave në shtëpin e studentëve, ku ftohet dietar, një dietar me famë dhe me peshë në lëmi të ndryshëm. Pashtu, prej aktiviteteve është ligjeratat javore të enjteve në paltok që transmitohet në program të ndryshëm me diasporë. Banka e studentëve pashtu që është formuar që 5 vite dhe aktiviteti i saj është mbledhja e shumës së caktuar nga studentët, me të cilët plotësohen nevojat eventuale të studentëve. Etj. Banka funksionon nga bordi i drejtues i përbërë nga drejtori i bordit Sejfullah Sejfuli, sekretar Enal Jakupi dhe arkëtar Muhammed Broja. Revista pashtu prej aktiviteteve të këtij unionit është se ekziston një revistë, revista e Drita e Besimit, e cila është organ i unionit që përgatitet kryesisht nga studentët nga Shqipëria. Unioni i studentëve organizon nxënësit e tij gjatë procesit të regjistrimit të tyre në Universitetin Islamik. Po ashtu organizimi i seminareve, dhurave që gjatë vitit shkollore. Po ashtu prej aktiviteteve është edhe angazhimi me mikpritje të umregjive dhe haxhivarve, dhe më thënë shërbimet në periudën e haxhit, haxhive në katrohet tonë dhe kjo përfshin disa aktivitete në vete të cilat kryesisht merret një grup i zgjedhur studentësi, mikpritje e tyre, shpërndarja e literaturës me informacione kryesisht rreth kryerjes së haxhit, organizimi i darkës së përbashkët me studentët dhe haxhit e tjerë. Po ashtu prej aktiviteteve është edhe organizimet reaktive si që është uhtimi i studentëve në bregdetin e Kuq, në qytetin e Jambos. Po ashtu prej aktiviteteve janë edhe kalimi 10 ditëve të fundit të muajt të bëkuar Ramazan në qytetin e bëkuar në Mekke el Mukerreme. Po ashtu prej aktiviteteve janë edhe kremtimi i festave të Bajramit dhe rasteve të tjera të gëzimit.
Për aktiviteteve të tjera janë edhe aktivitetet sportive javore dhe fundit është aktiviteti I grave, motrave muslimane të studentve të martuar që përfshin ligjeratat javore të tyre. Këto janë disa prej mirësive të cilat ja ka dhënë Allahu subhanu wa ta'ala unionit të studentve, për të cilat e falemendrojmë sinqerisht dhe e lusim Allahun për shtim të bekative, për bekim dhe mëshirën e ti të pafund. Fëtovës Hafez Jakub Selmanit. E ju. Më falë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, as-salatu as-salamu ala rasulina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. Falënderimet, lavdimet I takojnë vetëm Allahu xhaleshanu ve xhelle xhelalu, paqja dhe mëshira Allahu xhaleshanu qofshin mbi Muhamedin alayhi salatu selam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Është kënaqësi për mua që për herë të dytë marr pjesë në tubim të këtij lloji. Nga se në vitin 2004, gjatë haqit 2004, edhe besa kuptova prej disa vlëzrive, e ishte iniciativa e parë që është marrë asaj kohë, për të bime të këtila dhe mesa duket ato janë bërë dhe tradicionale. Pasi që nuk shofë tu ndo një të thema ashtu të punësuar në bashkësinë islamën të Republikës e Macedonisë, pelojë vetën që të flasë në emër të bashkësinë islamën të Republikës e Macedonisë, në emër në tim personal, përëmisht që në fillim dua t'ju falenderoj të gjithë antarët e Unionit të Studentëve të Universitetit Islamik të Medinës për këto takime që me të vërtet neve që kemi qenë si student ne qojnë mallin si e kemi pas jetën në atë kohë, edhe pse dikush prej nesh nuk ka studiu këtu në Medinë, por në qendrat tjera islamike në botën arabe. Jeta e tashme studentëve, me sa shohun nuk është si ka qenë jeta e jonë më parë, por si do që tjetë, jeta studentore, ditët studentore janë prej ditëve që nuk harohen asë njërë, sepse gjatë atyre ditëve çdo njeri prej jush, ne më parë, furnizohemi me diturit të ndryshme rreth lëmive të ndryshme të shkencave islame. Ndo një porosi, si që të këtu, nuk kam, por lusë Allah në gjeleshanu e gjele gjelalu, që të gjithë juve studentëve që jeni duke studiuar këtu në Universitetin Islamik të Medinës që të jep shëndet të keni sukses në studime e inshallah sa më parë të ktheheni në vendlindje se me të vërtet I nevojitë një vendlindjes të ktheheni në vendlindje dhe të shërbeni
në sferën e davës. E lusë Allahu Gjeleshanuhu e Gjele Gjelaluhu që tubimet të tila të vazhdojnë tjenë tradicionale. E ma në fund edhe njerë falënderit për ftesën. Zoti është përbleft. Zoti të gjithë në o Zot në rrugë të mbarë. Selamu alaikum, rahmetullahi, barakat. Falënderim, për në ndërruar, me vazhdojnë në programin tonë, në apë në fjallën në një ilahi, për dhe la ditë. Yeah.
që merë fjallën në hoxha jo në nderuar, i cili ishte më herët në zënës në Universitetin Islamik, Rashad Ibishit. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام Falënderojmë Allahun krijuesin, sunduesin, mbikëqyrësin, salat e selamet qofshin me Muhamedit alayhi salatu wasalam, mbi shokët e tij, familjes së tij dhe gjithë ata që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Pra ju përshëndesim të gjithë me përshëndetjen islame. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Çdo mëse unë do të jam më i ri prej shokët më të cilët kanë dalë prej këtij universiteti islamik. Pra edhe unë marr pjesë në këtë apo marr pjesë së bashku me shokët e mi dhe kolegët e mi, të cilët jemi së bashku tash në vendet tona që të kryejm obligimin ton dhe mesazhin e pejgamberit ton Muhamedit alayhi salatu wasalam. Pra si porosi të cilën neve kemi dëshirë që ajapin studentëve është se vërtet vendinja jonë së rretë dhe ka nevoj që të kenë student të shembëllor si që janë studentët tonë të vendeve të ndryshme si dhe mos të Universitetit Islamik të Medinës. Pra, të jemi shkurtër për shkak se edhe koha për azhilert është shumë e ngushtë edhe për hoxhallart, sidomos ditët janë të numëruara. Pra i them falënderit për thirrjen dhe inshallah xhëreshano për çdo vjet bëhet mirë e më mirë sepse çdo vjet është duke u rregulluar edhe çështja e studentëve inshallah. Zoti ju shpërblet edhe një herë. Faleminderit shumë. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falemderojmë Hoxhën Rëshatin. Këtu kena disa mësafirë të cilë nuk janë hoxhallarë. Kena vlahën tonë, Adem Ramadanin, të cilën Allah subhanahu teala e ka begatu me zërin e ti të bukur, pra e thrasin vlahën tonë me një ilahi. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lëzni për shumë dhe gjithve. Së parë e falenderoj Allahun xhëreshanuhu që më ka udhëzu në rrugën e vërtetë. Dhe edhe më falenderim që për së parë e tash më mundësoj që edhe në haqë në ardhë. Inshallah Allah më mundëson me pranë i ibadetet lutje tona e vargjën inshallah. Gjumova pas lumturis e lypan toke lypandet nuk lashen pa e kërkujo lumturim këtë bos kam gjet nuk lashen pa e kërkujo lumturim këtë bos kam gjet më da Oh
shafin fjallën Ferit Selimit, legjëruas në xhamin e Mizbekut. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين مصبر يا رب العالمين اللهم ذو الجلال إسنا كابون نصيب موجيت مكتدت تبكومة نكدفان نشديت نبي أمير صلى الله عليه وسلم فاستي برا شزي راسي مفرمين حديث نبي أمير صلى الله عليه وسلم كثرت من لم يشكر الناس لم يشكر الله شايت لي نقدين ميثان يزر فالندرت نقدين ميثان فالندرت أس الله برا تسوية برا أني فالدروي نيمون تمه دhe نيمون كيدر كتين لازنيمي شغانار كتو بر كتر organizim të bukur të hataشم të sinne kini bo inshallah Zot ju shpërblen edhe inshallah ju vazhdan të thot kjo tradit e mirë se thot për Amiri sallallahu aleyhi wasallam men sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila ba'dahu ila yawm al qiyama qaj i cili e ban një sunet të mirë edhe pastaj e vazhdojnë atë sunet njerëzit do ta keni do të thotë kësht problem e po mbien shumë inati që kësht sunet nuk i kushtimun e s'pari herë do thotë po dikush mas me e ka qenë do thotë ma i zoti edhe ma i zelshëm edhe e ka organizu do thotë jetën e studentve në këtë mënyrë. Më kujtohet do thotë gjatë viteve kur ishim këtu studentë edhe ne mundoheshim me ban do thotë disa organizime edhe disa gjona të cilat nuk nëjë përmene sot këto apo nuk deshtë me u përmenden dhe thot prej anës kryetarit e nëllit ajo ashtë të bujton se përveç asaj nga që ka e patë këtë prezentimin e bukur të si ne këshin bërë dhe thot në kompjuter ashtë një sen hala ma e fort reketva ajo që ka student e kanë venin e vetë në harem e i tojnë venin shqiptarve atje aqë është tu ajo dhe thot edhe kjo pa dishim dhe thot ashtë shme thonë se këto student këto në Medine dhe thot kanë peshën e vete edhe në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem për të cilën gjami ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem se që njeri i cili vjen në këtë gjami për me mësu apo me mësu dhe një kanë tek të erë tisa të nejnë në ta të erë të nejnë të në ta koha ju registrohet së kur më konën në vijin e partë të frontit e shalla Zotë i shpërblen dhe thot për mësimet të cilat i merni në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem edhe për kohën që ka e hargjone duke i mësue provime se zakonisht student e Medines provime të mas të e përmi i pregaditin dhe thot në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem ku një kohës i shtetë mësojnë edhe koha i shkru së kur më konë në gjihad. Pashtu shka ma të e për ma banë qefin dhe thot ki bashkimi ju edhe organizimi ju edhe pse dhe thot lajmet ka dhe njëherë për i shofë edhe për ndizhoj që ka në mesin e ju që dikujna shka nuk i pëlqen dhe thot politika e studentëve edhe unionit por thojnë të na për një plesht nuk gjegët jargoni nëse dikush dhe thot ashtë plesht edhe nuk ka qef me bashkëpunu dhe thot për një plesht jargoni nuk gjegët por jeta vazhdojnë për sëri edhe qaj që ka në të drejt Allahu e drejton dhe sa qaj që ka është i shtrem edhe ata një dit ka bëmurve që ja ka në shtrem por ka më konë në vorë për atësia pra këshila i me ashtë të reteket vazhni që ka në student këtu në Universitetin Islamit më konë për bashkët edhe me kontribu sa ma te për mas pari herë për shpirtin e vetë edhe për trupin e vetë e pastaj do thot për organizime tjera shtetë të cilat do thot i keni su kushkan do thot hizmeti haqive edhe do thot shëtitje e tinëve edhe pun tjera të cilat do thot i bani si student të cilat nuk i keni në plan program të mësimit por këto e bani do thot ekstra prej dëshirës juve i shala zoti ju shpërblen. A që ta që ka deshta me porosit, sidomos vlaznive të cilët janë duke studiu këtu, këshilën e një doktorit ton, i cili ka qenë, dhe thot, doktor në Universitetin Islamit, Khalid e Septi, i cili për momentin, dhe thot, nuk ashtë në këtë universitet, po ashtë në një universitet tjetër, në këto ligjëratat javore të cilat ne si student atëherë i kishimi, pa të orë njëherë, në tha një këshilë. Ajo këshilë ashtë, tha, kur dikush e merë një udhëtim, me shkue në një vend, sukur nashka kemi arë tash për në haqë. Edhe duke ardhën në rrugës e pomë, një autobus kishin në rrugë, në adonë atje. Hiç nuk në nalë, masë mi këshira avra dhe një kusha nuk avra.
të shku ma poshta, për të ne pa më do njerëzit të përla, asa të nuk nalëm me ndahis. Të ardha për të në që shtot nishin problemi, kina pa rrugës, kur kun nuk nalëm. Pse? Se qëllimi jonë ishte sa ma shpejt me arritën në Medinën e Resulullahit sallallahu aleyhi sallam. E na pa thonë, neve atëherë, me konë se dikush niset në rrugë, edhe gjatë rrugës, nalët me i regullu problemet e halkive, ka mu vonue në qëllimin e vetë të si ne ka. Qëllimi ju final ashtë që ju këtu me u armatos me dituni sa ma tepër që të mundi, e cila dituni pa dyshim ashtë mësimi i Kurani Kerimit për menë që sa të mundi, pastaj haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj rregullave tjera të cilat dalin prej Kuranit dhe prej hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E mas pakti duheni me u marë me politikën lokale, e cila politikë do të gjindet në Medinën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e cila politikë do të zhvillohet prej haxhallarëve të vendit këtu, të cilën politikë nuk na nevojitet në vendin tonë atje. Dhe thotë, këshilla ime është edhe një herë përsëris, dhe thotë, sa të mundeni, mundohuni që me u armatos për dituni, ndërsa politikën lokale, cila gjindet dhe thotë këtu, nuk na nevojitet të ne atje, por dhe thotë, organizohuni sa ma tepër me u mush me dituni, edhe me qatë dituni pastaj vë ardhë dhe me pa bereqetin në vendin tonë. Pashtu pra, mos harroni se nuk jeni të partë në këtë lëmi, po inshallah nuk jeni asë në të fundit, por ajo që ka është më rëndësi, nëse dikush e ka bën një hap, nëse dikush e ka bën një hap, ti me bën hapin e dytë, edhe dikush ka vjen mas juve, më konë qashtu djemë dhe qashtu bura mi mësu që ato me bën një hap së kështë ka e keni bën ju. Po nëse këtë organizim të cilën e keni bën, edhe nuk arrini, mi amjellë do të studentëve tri të cilët vinë, së kështë ka e keni bejtë Allahin, këtë mashallah Allah është përblet, i cilët dhe thot ashtë në Mustevan e parë, nësa lezoj këtë Kur'an ma mirë se na që e keni asos fakultetin, inshallah Zoti është problem me xhenet, atëherë do thot nuk keni arrit kur gjo. Do thot mësimet të cilat i keni mësu, njoftimet të cilat i keni me hoxhallar, aktivitetet të cilat i bani, do thot mos më lan veç për veti, por më mësua edhe vëllezërve të cilët i keni lan këtu mas vetit, e inshallah Zoti ju shpërblen të gjithëve. Ndoshta në pak e të prova, edhe ndoshta pak edhe ju që dojnë asaj ju kritikova, por nuk ma zini për kusur se edhe unë jam një vla juj, i cili dhe thotë këm pas fatë dhe rast dhe thotë me dalë për këti Universitetit Islamik, e isha dhe Zotuj në bashkon të gjithve në gjenet, që shtë sukë shka në ka bashku në këtë vend bekum. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Salam dhe unë, që me dha nësë Allah së përnë tala që të lebet me të pëshillat të kemë dobi dhe të përnojmë dhe titëve që më betër dhe sëgjime dhe pra shvelemi një ilahim nga Betullar dhe Abdullar Didi haqë Allah ka të përfot shumë mirë po disa nëse Allah së përnë tala ka bon nësip në vitin qeter nëse në bandë të mundur Allah së përnë tala këndiri në këtë vend në dojë si do të vijë këtë fjallë edhe të të tjerë. Pra, kuar nuk në përmëtuan shumë, e kena edhe disa zëllarë, mirë po me ndoj që këshillat e tjere të jenë, sa më të shkurta se kuar nuk në përmëtuan, nuk e ditë se kush për ju është në haqilet, nuk e pritëm në hotelit e tjere, në ratë shpenë me një ilahi, mas ilahis, edhe një këshillë për e zëllarë, me ndoj edhe do të këmina programin të orë pasi edhe da ka është dhe të nafër për atë arëtojnë nga gjallë të anë bëtër dhe të këra. Të dëgoj përëndi janë të shpëtosh njerëzim ardhja ardhja juaj e vula si gjithë pejgamberin. Falenderoj zotin që të zgjodhi ty, falenderoj zotin që të zgjodhi ty.
na thret, u thret juve, kemi ne nevoj për dije, dietar, në fam, të cilat sidomos frymëzohen në këtë vendlinje të Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe mesajë jonë do t'ishte që, inshallah, neve veç si dietar, fetar, u dhe heks me davet, të cilat i kemi, do të kemi neve parasysh, inshallah do të kemi edhe diplomat të cilat do të prezentojnë edhe shtetin ton amë në vendet arabe, në vendet islame, dhe të kenë urë me të cilat ne do të muremi dhe do të kenë dobi kështu edhe nga aspekti edhe politik. Veç për shumë që do të kenë edhe daveti, unë besoj që në një dit sa më të afërt, besoj që ka vullnet, ka dëshirë dhe ka nevoj ne të kemi edhe hoqë Allah, inshallah, edhe politikan të cilët dhe ta prezentoj. Unë dhe të regoj një rast, momentalisht në Mejlisin e Turqis, pre 350 vende përshëm të cilët prezentojnë partin e cila është në avantgardë, 250 vende delegat ose deputet jonë të cilët kam baru më minimum shkollën e mesme Imam Hati. Pa inshallah edhe ne do të kemi në afërsi, do të kemi me një fjalë që hoxhallar të cilët do të na prezentojnë. Edhe fen, a një kursisht do të jenë të armatosur, do të jenë të mbathur, do të jenë të inspiruar edhe nga aspekti fetar. Kaq me kaq desha dhe më në fund të përshëndes me përshëndetje islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falemderojmë Hoxha Jakupin, fjallën japim Hoxha son të ndëruar Bekir Halimit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu ala men ishtaba wa ala alihi nujaba. Të ndëruar Hoxhallar dhe mysafir të banishëm në këtë tubim, të ndëruar student, organizator të këti tubimit, elusim Allahun Gjellëshanë që t'ju shpërblejnë me shpërlimit e tia të mira për këtë iniciativë dhe organizim, dhe elusim Allahun Subhanu wa Tala që t'ju përkra t'ju ndimon në këtë rukë të hejë dhe të mirë në dynja dhe t'ju jepë të mirët e akhirihit. Fjartë porosit dhe këshilat janë të shumëta që mund të thua në këto tubime, sepse kemi të bëjmë me këshilat dhe porosit që japim elites e një kombit dhe një popullit, apo balit e një kombit. Atë janë hoxhallart e tashëm dhe ju si studentë hoxhallart e arshëm. Dhe nëse dikon duhet të mprehet thika dhe nëse dikon duhet të gëdhendet materiali mirë, është në kohën e studimeve. Dhe pa dyshim se kohërat me të cilat do të ballafaqoheni ju si student që jeni tani, për dallim prej atyre që kanë qenë me hadhe studentë tani janë hoxhallar, janë shumë më delikate dhe më të sofistikuar problemet. Kjo që edhe përgatitja juaj duhet të jetë më e madhe dhe më e sofistikuar dhe të jetë e atill që mund t'i del ballë problemeve me të cilat do të ballafaqoheni ku të ktheheni në vendin tuaj. Andaj, sigurt se e dini shumë mirë, hoxhallar e din, po edhe ju studentë është e keni ndëgjuar se ulemat, sikurse është Imam Bikaimi rahimullahu taala ka thënë se fikhan. Fiku është dy lloje, fiku shëriati u fiku lëvakja, njohje e shëriatit dhe njohje e realitetit. Ande kemi nevoj nga përpos mësimit të Kur'anit dhe sunetit dhe regullave që dalin nga Kur'anit dhe sunetit, qofta e të usulit apo fikhut, kemi nevoj të njohim edhe realitetin ton bashkohor me të cilin ballafaqohemi dhe tek i cili do të kthehemi. Andaj, ju dini shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur dërgoi sahabët për Badave në Yemen, atyre u dha disa informate që paraqesin informatat historike dhe gjeografike të atij populli. Tha do të shkojnë te një popull që janë nga ehli kitabit, domethënë historia e tyre, kultura e tyre, dhe do të shkojnë në Yemen që është pozitë gjeografike e caktuar. Andaj edhe ne që jemi ardhur nga vendi jonë i Maqedonisë, edhe ata që janë ardhur nga Kosova, nga Shqipëria, nga Ballkani gjeneralisht, duhet të njohim fen së pari mirë, Kur'anin dhe Sunetin, pastaj të njohim edhe realitetin ku kthehemi dhe të mundohemi të jemi të dobishëm frytëdhënës atje ku do të kthehemi. Normalisht se në këtë drejtim është shumë më rëndësishme
të japim një porosi që japin ulemat bashkohor eminent sot në këtë kohë dhe në këtë shekull, të jemi umet mesatar. Temi umet mesatar, ashtu sikur se Allahu Gjellesha nuk ka thonë nuk e dhali ke gjallnakum umeten wasata. Dhe kështu ne kemi bërë ju umet mesatar. Vë khejrën umuri el wasat dhe punët më të mire janë ata mesatarët. Mes ekstremizmit të tepruar dhe liberalizmit të tërbuar. Andë du temi të kujdeshëm që temi në rrugën e mesme në të cilë në kalon për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, sikur se ka orën hadithet ti të rektukum ala me haqët il bejda, lejluha kenëha rialaje zi anha illa halik u kam lënë një hapsirë një mejdan të bardh ku dita dhe natë janë të barabart pa nuk ka errësira dhe nuk ka paqartësira andaj kush largohet nga kjo rrugë ai është i shkatruari sot ne ballafaqohemi me mendime dhe ide të cilat e shëmtojnë bukurinë e islamit ato të cilat mundohen me një ekstremizëm të tepruar që s'ka bazë shariatin Allahu xhallashanu dhe në fenë e tij të shëmtojnë bukurinë e islamit dhe ta dëmtojnë dhe dopsojnë esurin e davës dhe tiris me fejnë Allahu subhanu tëra andaj keni parasysh këta probleme konsultoni me ulema që keni këto për mënyrën e veprimit në vendin tonë dhe mundohoni si ku se u thadhe prej pararendasve të mi mundohoni të kultivoni shpirtin e veprimit kolektiv apo aktivitetit kolektiv apo aktivitetin në gjemat sepse bashkësia dhe gjemati e sjell khejrin dhe bereqetin kurse përçarja dhe divergjencat e sjellin sherrin dhe dobësimin e forcës e muslimanve ajetet në këtë ditë janë të shumta lutem Allahun xhallashanu që këta fjalë të shkurta të janë sinqerta për meje të janë të bishme fillimisht për mua pastaj edhe për ju lutem Allahun xhallashanu të jep khejrin e dunjas dhe të ahiretit lut Allahun xhallashanu furnizon me dije të dobishme dhe vepra të mira wallahu taala alam wa sallallahu ala muhammedin والسلام عليكم ورحمة الله. فلم دروا من هجن توم برقشيلة نايدا براتيكا دثت سيموسا برمينة نفلم بريو سيموسا فرطان ناش بقديتون يدارك مدسة برا يفتون دارك هاش تغاتي اشتوار ناس يتكري دارك دثت ولمي دي باك